Një video e publikuar në rrjetet sociale që duket se është postuar nga antarja e ekuipazhit të kabinës, e cila vdiq në rrëzimin e aeroplanit në Nepal, po bëhet virale teksa njerëzit i bëjnë nderime asaj. Sipas mediave të huaja, njerëzit po shpërndajnë një video në TikTok që duket se është postuar nga antarja e ekuipazhit të kabinës, e cila vdiq në aksident në Nepalin qendror të dielën, sipas India Today. Gazeta raportoi se ajo ishte një nga katër antarët e ekuipazhit të kabinës në bordin aeroplanit të Jet Airlines nga kryeqyteti Kathmandu, i cili u rrëzua gjatë uljes pranë aeroportit Pokhara, duke vrarë të paktën 68 persona.